Po ti këtu ke për ditëlindje. A mos i vjen ti ditëlindje? Jo, në vështërim ja uri tetës Lora. A ti tetës Lora? Faleminderit Lora, u gëzofsh që e një, dy, tri, edhe shumë, shumë, shumë të mëdhoja. Faleminderit shumë. Po hajtë se ju fëmija keni qefë dhe ka 2-3 herë me rajtë, kishe e kemi vesh me bon. Mi u fryja ti me. Ka një herë rejtë shkolla që është smu. A po, a? Po, se jo, kështu. Sa herë të ka smu dhe sa herë dekë gjyshja të shkolla? Njona gjyshja ka dekë një 4 herë. Po? E kje tjetra o smu një 100 herë. Një 100 herë. Sa herë që mami do në më shku, diko në më njerë të timë sësune dhe i thotë, e ka mami në smu, të du në më shku dhe që i ka zjanë në shkollë dhe. U krye, po, arsetimi hazër. Po, do me thonë në nuk e rajt personalisht, po, mami. Dyja të bashkë, tasi. Po, dhe që atë një të krye. Të marë të kire. Po. Adi na em, une... Urno me ozën, ja këshyra dhe mi që bënum. Adi na em. Shpektit, adi na em, që ti që ti e ma i ribili se babi jam. A po, a? Po. E, mirë. Babi jam është në pak ma i vjetër se te. Edhe mami o pak ma vjetër se ti dita mike, po tash, adi mu më kanë thonë t'i shguzon mi tirë me e nga njerëzit. Po, dhe? E mandi unë jo mësu tash ashto, a beden se jo që diqka. Kuku, adi na unë po duhet të regu që a i këmë bo mami. Qka i ke bo mami? Ta që a këmë një zmurit e pak një mësu dhe shërë me bo. A po, a? Po, mirë. Ja, boj mami tash, o mami, a po mjevë dhe te aurë të avle një kapilet haris, a beden? Qka hit? Një kapele në gjyrë të harist. Harist? Harist. Cëla në gjyrë është harist? Harist, bre, harist që kjo është. A, e sarit. A, e sarit. A, e harist i sarit. Në gjyrë e verdhë dhe në shkolli, dhe hajt për të pëllon për qeftonit harist. Edhe e bu thëta, jo, vëlla tha se ki balt, shushë se ki balt. Unë e tha shani, unë i alupi babit. As babit as ka me t'i dhonë, hajt ta shushë që atë. Ta shune u menoj, isha, që ka me bo, mja marë babit dë pare. U me nëjë shakur që nuk kam bike në men. Nëjëse ardë nata, kimi ra me flejt, kur po vjen babin më njëzë, me më qupi gjumit, me shku në shkoll. Princesha babit, që me shku në shkoll. O në esion që tak, pikëqyri thash, babi, ta qka, a po mjevë dhe te orë ndaq me të regu kush po flen me mami, kur si jetje këta. Kërraj ka qëra një zëtë, ta vështë të regom. Vështë të regom. Po unë i vora parit, mas pari. Ta boj, babi, ta qka, ta me mamin, kur sjeti këto fler, flej une! Drejt ke pas, ti ka dhu! Po, a ja më rishtri, gajde, u që ma ty me hongër më njës. Ta është ta mani mi ula aty, kur për thëtë mamin, tha, ma ka marrë, tha, kirin, mari manga. Jo, papo, jo, mamë, une po kuptoj që lejleku i bjen beben. A mo mari manga kirin? A mo që shumër mari manga kirin? A e ta janë njësën me kesh, ku babi që aty pak si nervos. E kishë mua një punëtor tri, edhe ai punëtori e kishë pysa, a ka mune rogën, këj i ka thonë, njëherë 300 euro, ma ndej ma vonë, bo 600. Mirë. Ai punëtori i ka thonë, a një prasë, unë e vi me punu ma vonë. Kur? Kur të bo 600? Kur të? E kishë bu babi nervos, e tash në mu dhem, ke? Tash në me disponu, babi në adem pjatër gëj një Barcelet. Tash jo në kënë tash dy shokëvave, tash një u kënë qelë, tjetëri u kënë padhëm, tash kjo qelje me ngutë këto të padhëm, i ka thonë ej me që ka pilon t'i dhëmë, kje ka këqyre ka bo me gjellë. Që qërë zëtët që mo qelën këtë qëllë s'ko? Se me gjellë i kishin lëllëm! Se jenë konë nja! Nja, nja, dhe! Nuk nja, një mu, nuk nja, në Zadji Bajram, sa është mu! O, Zadji Bajram! Zadji Bajram! O, Zadji Bajram! Rajmando, Rajmando! Edhe një nërdi! Nërdi është një! E, Zadji Bajram! Nëjse i shkoj babi në shkollë! Shkoj babi në punë dhe mami përmerë mu me shko në shkollë. Ta shë për më kërë ku përvozitim, a u qëto bërë edhe me neve, një kërë tjetër, pak ma i madhë kjo mami për qëllë dritonë, thëtë, o shofer, për të rjetë diqka për i kërit. A i heqë atin,
Kjo prap, hej, po të rjedh kjeri o shofer, a i hesh, edhe në ishtë nga po kurfa. Afromi të semafori, po ndalemi, kur kjo mami e pëqil prap biltarë, më thotë, o shofer, po të rjedh diçka prej kjerit. A ju këtë tha, o t'i zoj, tha, unë jom cistern, tha që i laj me rrugët. Ne ishte ti një shku, shko, po hinë klasë, kur po hinë klasë, a vdina i shok jam bini. Po? Po, e a kishtirë mësus jam prejnë. Qësh bini Leora sa? Shok jam i klasë. Po? E, ja kishtirë mësus jam prejnë, atina i ka ardhë veç mami, a dhene dhe mami u përloj këtë shka me mësusën, edhe unë e prapa jo ben, e pësi s'ka ardhë babi, kur ta babi tha është në borgë. Thash pëse o be në mborë, ta kure ka kalu ku finin tha me kamion, i ka thonë a i doga njëri, a ki diqka mrena në kamion, a i ka thonë po vish një sendveç, ka thonë qële ta shatë të tonë kjo kamion për një sendveç, kure ka qelë dhe, në ka po një elefant me dy copa bëk. Thonë po kiko ka mërë elefant, kiko kishë thonë, a ti po më tregën mu me qka e hau një sendveqin, a? Kish marrë tash kjo mami një sharë vete, veç u përlajtje me mësusën, ja vëgje mësusë sa, ku pe din që ka kopjo e zdi që ka një këni, tash mësusë ja pitha sa, o dha beni ullërin ullën me zemrushën, zemrushën ashtë në zonë se e mirë, edhe i ka bo 4 detyra, detyrën e 5 se ka ditë edhe ka shkujt nuk e di, ta po e, ta e beni ta i ka bo të njëta detyra, veç në fond e ka bo asë onë. Asë onë? Ti thom o bend, po thom kur do në me përmirësu që atë nesh, matematik, tha shumë shpejt, tha shpo kur, tha sa të mëri, tha me marrë ditari. Sa të mëri me marrë ditari? Nëjse shkoj mami i beni, tha shumë susja, shumë nërvaz, po fillojnë anë amësimin, kur pe avan, bend, qumë, kom, ko shë ka zbulu Amerikën? Kjo nalë, tha valla mësuse, tha nuk di, tha une jo, kur aja njësi mi piskat, mi piskat, ku nga ta ka i drejtori. Tho, qka u bo, qka po ndodhë, kështë. Mësja pi thot, a pe pësta benin, kushe ka zbulu Amerikën, kjo po thot, nuk e di qysh, unë e jo. A i drejtori pe këshu, po këshu thot, le, djallë në ratë, së nështë ta se ka zbulu, ke. A i drejtori, të mështë i bit. Ne i se orën tjetër, kina pas biologi, e ta shtë në pimsojnë a kafshët, edhe ndër kafshët edhe majmuni. Edhe unë për avoj mësuse, a i thashe që sa lojet majmunave ka atë sa në të mdhej, tha ka shumë loje, tha po në kinë, tha o zbëllu, tha që ma i vogli, tha që që i ka që atë, thashe a i madhe, a jo unal, unal, tha po tha majmuni, tha mi ma, tha për afërsisht, tha që i ka që sa une, tha në mësuse, nuk ka majmun më të marë së ti, ha? A jo! E, ma ndihë, kina mësu ata që ko mërë dhëmë të trigu. Kina mësu gjëgjëzat. Që gjëgjëzat? Po. E, ve? Kami kja i kimsu gjëgjëzat e? Jo. Jo, a? Jo. Përni me a? Sa të kemsu a? Uri i kemsu? Hajde, thuma një. A, po, gjëna i më kemsu. Qa, një, për shakë. Topi zjarë që ndrën në qelë, dhe ngroh tokën plot me reze, nëse në qast, a i mungon, dhe gjithë tokën ftoftje ka fjon. E dini se kush është? Jo. Djeli. Djeli, bravo! Djeli! Që një pjetër. Përmbi urë, unë që ndroj dhe dy brigjet i bashkoj. Me tri emra, me tri shko një emrin e ka, e dini se kush jam? Jo. Unë jam Naima Bozi. Jo, jo! Ura! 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 E ta zdo shumë e rëmë. Plot me libra e fletore, plop sa ngjyra dhe vizore, në shtëpin unë qëndroj prej shtëpis dherë në shkollë. E din të kush është? Jo. Qanta! Qanta me libra! Me fletore! E të më në tregu se kjo ma e mira, është nga me qanë, shkojnë anë shkollë edhe mësojnë gjithë shka. Natë një një, natë një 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 një